në një biznes privat, me gjitha lejet e marat, të ndërtonte një si banimi, të kishte një fitim shumë shpejt, mos ja hynte fare këtë si sikleti, në një sektor i cili ka risje të jashtëzakonshme, duke filluar nga luhatjet ekonomike dhe ato politike dhe ato geopolitike deri te pandemit. Pra, thua por thjesht, duke besuar, mund të ndërtonte disa vila dhe të shiste dhe fitimit ishte më i madh se sa një pronë që duhet menaxhuar e ofroj shërbim. Pa diskutim. Por duke besuar se ardhmja e këtij vendi, një nga sektorët më prioritar dhe strategjik është turizmi, kursimet e tij, investimet e tij, ëndrat e tij, kredit bankare, të gjithë po themi investimin e tij financiar pa diskutim do ta realizonte në këtë sipërmarrje. Sa është masa e kredisë në raport me investimin? Po nuk di, t'ua them këto detaje sepse këto janë ato detaje të cilat mua nuk më kanë interesuar duke mos i ditur. A flisni, nuk është thjeshtësisht me një dimension. Sepse në publik ka një perceptim që ti e ke ditur dhe të drejtohe me ti në një nivel konfidencial vetëm për respekt konfidencialitetit dhe jo për munges të respektit. Pra, ti e ke ditur që ka pasur diçka që nuk shkonte deri sa nuk e marë pjesë në mbledhjen e Këshillit Komitetit Investimeve Strategjike në cilën si antare qeverisë duhet ishe aty dhe opinioni publik mbar di në përqindjen më të madhe që nuk e qenë atë mbledhje për të evituar konfliktin e interesit. E nëse e ke ditur dhe nuk e marr pjesë në atë mbledhje për të evituar konfliktin e interesit, kjo tregon një dyshim që e ke pasur vetë që ka një konflikt interesi. Jo, nuk ka qenë në fakt kjo. Unë pa diskutim nuk jam naive, por nuk e kam ditur, do me thënë, nuk e di sa mund të besojnë ata që na dëgjojnë, por unë në realisht nuk e kam ditur që statusi investitorit të asistuar do të ishte një gjë që do duhet të kalonte eventualisht për të përcaktuar koordinatat e plazhit që në një të ardhme do të merrej në përdorim nga investimi përmes një vendimi të Këshillit Ministrave. Nuk e ke ditur që do ishte në mbledhje. Këtë gjë nuk e kam ditur. Realisht nuk e kam ditur. Kam menduar që kjo do të ishte një vendimarrje teknike e institucioneve të cilat e marrin dhe pa ditur që përcaktimi i koordinatave sipas ligjit kalonte përmes vendimit të Këshillit Ministrave. Kur kam parë në rendin e ditës një kompani e cila bashkëpunonte me kompaninë e bashkëshortit tim, atëherë nuk kam menduar se po evitoj, sepse kishte diçka që shkonte dhe unë po evitoja konfliktin e interesit. Por kam menduar që nuk mund të votoja, nuk mund të bëhesha pjesë e një vendimarrjeje që e dija që kishte të bënte me familjarët e mi. Dhe vetëm kaq, por ka praktik të ILDKP-is. Ka, për ta qartësuar këtë, ka vendimarrje të ILDKP-is që në një organ kolegjal. Domethënë ke qenë prezent në mbledhje dhe e larguar nga ky votim. Kam qenë prezent në mbledhje, kam parë rendin e ditës përpara se të hyj në mbledhje, kam lajmëruar që në këtë rendite ndodhet kjo pikë për cilën unë mendoj që nuk duhet votoj. Pra vendimin e ke marrë në atë moment. Dhe kam vendosur të mos votoj dhe nuk jam paraqitur në atë votim. Dhe ti ndjeve një përgjegjësi etike, po themi kështu. Ishte eksaktësisht një përgjegjësi etike, sepse po u them edhe një herë kemi vendimarrje plot që për një le të themi procedurë që nuk kalonte as pak nga fusha ime përgjegjësisë, apo nga detyrat dhe misioni që kisha unë si ministre e jashme në atë kohë, unë nuk mund të kisha përgjegjësi dhe aq më pak përgjegjësi për një vendim kolegjal që unë nuk mund ta ndikoja. Pra nuk ishte thjesht çështja e konfliktit të interesit. Në atë moment nuk isha e ndërgjegjshme për konfliktin e interesit, se konflikti i interesit në fakt e kanë thënë gjitha institucionet që nuk ka, por ishte kjo le të themi ngacmim etik që unë nuk duhet të merja pjesë në atë votim. Dhe kur e morë këtë vendim, pyete dikë aty, Ramën e pyete? Jo, nuk pyeta Ramën, thjesht deklarova sekretarisë dhe sekretarit përgjithshëm, kam bërë edhe një shkresë për të thënë që nuk jam e pranishme dhe unë nuk mund të marë pjesë në këtë votim për këto arsye, kaq. Ashtu si që është procedura. Kurtua, ishte ëndra dhe është ëndra e bashkëshortit edhe ky lloj investimi dhe bashkëpunimi me kompanitë huaja të mira, përsëri në investigimet gazetareske, shfaqet që kompania e huaj është me një shtetasë amerikane që rezulton të jetë bashkëtusja e vllajt tuaj. Kjo konsiderohet... Nuk është ajo kompania e huaj për të cilën po flasë. Ajo është një kompani e cila përkohësisht do të menaxhonte, ka personalitet juridik,
Kompania investimit është kompania e bashortit tim, ka personalitet juridik, nuk ka konflikt interesi dhe sikur të kishte qenë bashkëshorti im dhe jo kompania e cila kishte për aksioner zonjën të cilën ju flisni, po nuk diskut, nuk është kjo fare, nuk është kjo. Ajo që dua t'ju shpjegoj është pse nuk ka konflikt interesi. Mund t'ja tregojmë publikut pse s'ka konflikt interesi. Domethënë nuk ka konflikt interesi pikëspari për atë që ju shpjegova. Vetë statusi i investitorit strategjik e përjashton konfliktin e interesit sepse statusi i investitorit strategjik e stimulon ekselencën. Dhe kur them stimulon ekselencën, stimulon investimet e mëdha, të cilat prodhojnë punësim, të cilat marrin përsipër një risk të caktuar, të cilat çojnë gjithë energjinë dhe investimet në një sektor prioritar, i cili është i vështirë por strategjik dhe është i rëndësishëm për zhvillimin dhe prodhimin e ekonomisë. E njëjta analogji, e njëjta logjik shkon për stimulimin e studentëve ekselencë. Sot shumë deputet të parlamentit kanë fëmijë të cilët janë ekselentë dhe përfitojnë bursa ekselence. Pra përfitojnë para publike. Përfitojnë para publike, ato para publike që përfitojnë, në fakt stimulojnë një produkt që nuk është thjesht privat, është produkt publik që i shërben këtij vendi, sepse më të mirët në arsim, më ekselentët, përfshirë ata botërorë në rastet kur bursat e ekselencës janë orientuar drejt universiteteve më të mira, kur vinë dhe punojnë në Shqipëri për 5 vitet mbas përfundimit të studimeve, i sjellin vendit një të mirë shumë të madhe publike. Po. Kjo është edhe logjika, mbas investimeve strategjike, mbas ligjit investimeve strategjike. Janë biznese të cilat duhen stimuluar sepse marrin përsipër risk duke investuar në një fushë strategjike. Megjithatë, për të mos abstrahuar nga kjo, po të hynim në këtë lloj interpretimi publik, këtë lloj interpretimi juridik, pothuajse i gjithë parlamenti do të ishte në papajtueshmëri mandati. Sepse nëse do të flisnim kështu, edhe rruga ku shkelim për të shkuar në punë është publike. Edhe trotuari ku vëm kafet, ku vëm, m'falni, karriget dhe tavolinat e bar kafeve familjarëve të deputetëve duke paguar tarifën tek bashkia, mund të jetë papajtueshmëri. Edhe dikush të cilit i shkon në rruga e investuar nga bashkia, i bëhet kapota e pallatit dhe kësisoj i rritet vlera e shtëpisë, mund të ishte papajtueshmëri. Po nuk jemi duke diskutuar ose favorizim, por nuk jemi duke diskutuar këtë fare, sepse në çdo rast nuk jemi në këto kushte. Nuk ka asnjë lloj përfitimi nga statusi i investitorit strategjik dhe dua ta sqaroj këtë gjë. Asnjë lloj përfitimi, përveç se prioritet në të ardhmen në lidhjen e kontratës. Sot me ligjin e turizmit kemi 1500 në mos më shumë subjekte që kanë marrë bare, restorante, hotele, beach bare, të cilat shfrytëzojnë, nuk kanë marrë statuse, me ligjin e turizmit shfrytëzojnë bregdetin. Sepse këtu sikundër mund ta shfrytëzonte bregdetin ky investim, po jo nuk po shfryt. Dhe po përfiton nga shfrytëzimi i plazhit. Pse nuk po përfiton nga shfrytëzimi i plazhit në rastin që do bëhet, kur të bëhet, kur ta marrësh në shfrytëzim plazhin. Pse? E para dhe këtë desha ta sqaroja edhe sot në kuvend, plazhi nuk përfitohet. Bregdeti është një emir shtetërore kushtetuese që është e papërfitueshme nga askush. Mund vetëm të jepet në përdorim, siç u tha, jepet për 1500 subjekte të tjera nga Velipoja deri në Ksamil, për gjatë gjithë bregut të detit. Nuk po diskutojmë që ti të marrësh dhe prap nuk e dia do të kishte. Kemi shumë, po shumë vendime jurisprudence si të gjykatës kushtetuese, si të gjykatave të tjera që nuk është ky, nuk quhet ky përfitim. Aq më pak të jemi në kushtet e papajtueshmërisë të mandatit. Pse nuk quhet